nga një djalë si puna jote, që thotë do t'i mbyll po Instagramin të dashurës time, do ta ul kokën, do të fus në pishinë, ti do bësh kush ma ul kokën, po s'ka burrnane që ma ul kokën mua, s'ka burrnane, o tregëja Rogertit, o dy gëja, një gëja e Brikenës, nuk ka burrnane që ma ul kokën mua, harroje, harroje, Ti je një njeri që e ke të nevojshme të ulësh të tjerët për t'u ndje ti lart. Jo, jo. Ti je ky. Ti përdor bokset e Rogertit që sytë e mi për këtë ditë nuk i kanë pa. Ti the ai është në boks dhe ti nuk reagon se ta ka qefi. Ta ka qefi ke thënë. Dhe unë të thash, Mu s'ma ka qefi asgjë dhe mos guxo të përdorësh këto fjalë. Në rregull, në rregull. Jo, jo, poshtrimet i bën ti tani ta ka qefi. Poshtrimet i bën ti ta ka qefi. Çdo ditë të poshtëron në forma të ndryshme dhe me fjali të ndryshme. Dhe ti je e vetëdijshme, tashi që poshtërimi po bëhet akoma më i madh, ti e shkreta po fillon të reagosh pak nga pak. Të përdorësh në kontekste si do ti, Ta ka qefi, unë kam reagu gjithmonë, kam reagu gjithmonë, ti po e poshtron, ti po e përdor këtë gjë si poshtrim, ti i the një vajze që ti ta ka qefi. Po normale moj po e mbroj, ai me boksën mes venit, ti përdore bokset e atij për të përfshirë Juelën pa arsye. Pse s'reagon ajo, pse s'reagon ajo? S'të thirri njeri moj. Po ik moj ik. Ju keni kërku mu pozicion. Po ajo si flet ta ka qefi. O tregëja Rogertit. Jo jo o një gëja. O një gëja. O një gëja se të përdori ajo për puthje për show. Të përdori. Vegla e dashurisë asaj. Vegla e dashurisë asaj. Të përdori. Të përdori ajo për një puthje. Të përdori ajo për një puthje. Jo jo ping pong ta bën ajo ty. Ta bën ajo ping pong. Po nuk më prek ti mu o njeri i dashur. Ti e përdor, është fjala më e ulët që ti përdor poshtërim. Ti je ai që u mundove ta përdorje si poshtërim, se ta ka qefi, kur unë, kush, asnjë njeri, asnjë njeri, unë jam po e njëjta, po e njëjta, po e njëjta. Ti vajzë e dashur, nuk ishe quajtur si vajzë pa identitet. Nuk të kishin vënë emrin Rogerta dhe të thonin që ke probleme me karakterin, krizë identiteti.